Good morning, everyone. So, it's a great pleasure to be here. Është një kënaqësi e madhe që të jem këtu në Tiranë, në Shqipëri, në këtë vend ku futbolli merr frymë, siç fola me Zotin Kryetar, dhe ku patëm edhe një bisedë ku folëm pak për futbollin, për politikën, dhe I uroj shumë fat për detyrën e tij dhe për gjithçka që po bën. But it's great for us to be here. Është një rast shumë I mirë për ne që të jemi këtu për trofeun e Kupës së Botës, së cilës nga Coca-Cola. Dhe me këtë trofe unë besoj se kur flasim për trofeun e Kupës së Botës, ne mendojmë për ëndrat, për frymëzimin, flasim për magjinë dhe loja e futbollit. Na sjell të gjithëve bashkë sepse futbolli ka mundësinë për t'i bërë njerëzit bashkë. Për t'i bërë ata të jenë qytetarë më të mirë. Sepse kur vendos të jesh sportist dhe futbollist, sepse duhet të përpiqesh çdo ditë për të qenë më I miri për të arritur rezultat. Ndaj edhe futbolli I bën njerëzit të jenë qytetarë më të mirë për jetën e tyre. Duke takuar njerëzit dhe për shkak të futbollit unë jam këtu për t'ju takuar dhe për mua është një kënaqësi e madhe shumë I lumtur dhe shpresoj që të mos jetë e vetmja herë dhe shpresoj të vi sa më shpesh të shikoj ndeshjet e futbollit dhe ta shijoj më shumë qytetin dhe shpresoj që kjo ndalesë këtu me trofeun me të gjithë kohën që do të kemi këtu Shpresoj t'ju frymëzoj të gjithëve gjeneratat e ardhshme në sport, në jetë, për t'i bërë ëndrat e tyre realitet. Ne këtu jemi për t'ju mbështetur, për të dhënë më të mirën tonë për ju, me zemrën tonë, me shpirtin tonë, dhe shpresoj të gjithë ta shijoni, sepse edhe ne do ta shijojmë shumë çdo minutë këtu. Dhe për të në fund, do doja t'ju uroj të gjithëve shumë fat, dhe shijojeni jetën. Dhe faleminderit shumë për të gjithë ne këtu, do t'jetë një kënaqësi që ditën që do shpenzojmë, ditën e sotme dhe gjitha minutat e fundit. Faleminderit. Mirëmëngjesit të gjithëve. Ne jemi te masa krenare për të pritur trofeun e Kupës së Botës që është ngjitur dhe është ngritur në duart e fituesve për të festuar pasionin dhe veçanisht të shqiptarëve për futbollin dhe ne jemi te masa krenare për të pritur në këtë udhëtim trofeun këtu në Shqipëri dhe faleminderit zonjës ministre dhe kryebashkiakut të Tiranës që na mirëpriti në këtë ditë të sotme për Kupën e Botës origjinale dhe për të festuar këtë pasion të madh. Ne veprojmë në Shqipëri për 28 vitesh tashmë dhe tashmë kjo është kthyer shtëpia jonë. Prandaj jemi duke bërë një udhëtim të mrekullueshëm dhe jemi vetëm në fillim. Prandaj do të shohim se çfarë do të shohim nga zhvillimi I ardhshëm. Detyra ime këtu ishte kur emocionove kur skuadra shqiptare, kombëtare, mori pjesë në Europianin e 2016-s. Dhe duke parë gjithë këta tifozë
gjithë këto shqiponja që festojnë në tribun, unë shpresoj që në edicionin tjetër të Kupës së Botës të realizohet ëndra që Shqipëria të kualifikohet për Kupën e Ardhshme të Botës. Ju faleminderit dhe ditën e mirë. Përshëndetje të gjithëve. Kënaqësi shumë e veçantë për mua sot që në cilësinë e ministres së sportit të mirëpres për herë të parë në Shqipëri trofeun origjinal të Kupës së Botës. Është një ngjarje shumë e bukur, jo vetëm për futbollin, por për të gjithë sportin dhe sportdashësit këtu në Shqipëri. Sepse në fakt sporti, futbolli është sporti më popullor, është sporti më i dashur për të gjithë ne. Është sporti që çdo herë që luhet shkakton emocionet më të fuqishme. Dua gjithashtu t'ju uroj mirëseardhjen edhe të famshmit Gilberto Silva, i cili është një nga ata futbollist që e ka fituar këtë trofe në vitin 2002, ka bërë të ëndrrojnë shumë sportist, ka frymzuar shumë sportist dhe bashkë me kupën sot na sjell edhe një copës histori, një copës nostalgji nga futbolli i famshëm brazilian, po dhe futbolli botror. Kupa e Botës është e artë, po jo e artë sepse është prej Floriri, ajo është e artë sepse përmban kaq shumë punë, kaq shumë sakrifica, kaq shumë lodhje, kaq shumë ëndra, kaq shumë gëzim, lot, ka shëtitur në shumë vende, në shumë kontinente, që nga Amerika e Jugut, në Europë, në Azi, është mbajtur në duar, është ngritur nga futbolist shumë të talentuar që kanë frymzuar shumë njerëz në mbar globin. Dhe në fakt, të gjithë njerëzit, miliona njerëz, ëndrrojnë që këtë kupë ta fitoj skuadra e atdheut të tyre. Por të gjithë e dim që për ta fituar këtë kupë, duhet shumë punë, duhet shumë përpjekje, ndonjëherë duhet dhe pak fat. Unë dua të them që pjesëmarrja e Shqipërisë në kampionatin Europian France 2016, dukej e pamundur, ishte si një ëndër që dukej e pamundur, por në fakt u bë realitet nga djemët e mrekullueshëm të kombëtarës sonë. Dhe e sill këtë shembull për të thënë që ndoshta prania e kësaj kupe këtu mund të jetë një ogur shumë i mirë që ne të realizojmë ëndrën tonë për të kualifikuar në kampionatin botëror. Këtë herë nuk ja dolëm dot, por pse jo në kampionatin 2026 ne të punojmë fort. Dhe me këto arritje që kemi patur vitet e fundit në sport, unë jam e sigur që ajo nuk është një ëndër e pa realizueshme. Më lejoni të falenderoj pa fund kompanin Coca-Cola që e bëri të mundur pranin e kupës këtu në Shqipëri, dhe falenderoj gjithashtu edhe Coca-Cola Bottling Albania për përgjegjësinë e lartë sociale, jo vetëm në sport, por kontributin që jep edhe në mjedis, edhe në shëndetësi, edhe në ekonomin në përgjithësi. Kështu që shumë faleminderit, le ta shijojmë pranin e kupës këtu në Shqipëri dhe përsëris dhe njëherë le të jetë një augur i mirë për më shumë suksese në të ardhmen, jo vetëm për futbollin, por për të gjithë sportin shqiptar. Dhe së fundi, pas pak ditësh, në datë 25, kemi finalen e UEFA Conference League, le ta shijojmë dhe këtë ngjarje të rëndësishme dhe të gjitha këto të jenë sinjale pozitive për zhvillimin e sportit. Faleminderit shumë. Mirë, shumë faleminderit gjithë dhe mirëmëngjes. Jam jashtëzakonisht i lumtur që mikpresim në Tiranë Kupën e Botës, Kupën e vërtet të Botës. E paprekshme për gjithë ne tokësorët, po e prekshme vetëm nga ata që janë triumfues, ashtu si Silvio Gazzaniga, ai skulptori i famshëm italian që jo vetëm krijoi Kupën e Botës, krijoi gjithashtu Kupën e UEFA-s, pastaj Superkupën, një artist italian i cili kur po fantazonte çfarë do të ishte trofeu dinjitos për ata që janë më të mirë të botës, konceptoi sportistët që mbajnë botën në krahët e tyre. Pra triumfin e sportit, triumfin e lojës në skuadër, të punuarit në ekip, edhe të atyre që përpiqen, që rrëzohen, ngrihen. Edhe kjo simbolike madhe që quhet Kupa FIFA e Botës është sot në Tiranë. Edhe është një prej 1000 aktiviteteve që Tirana mikpret në këtë vit, ku Tirana është kryeqyteti europian i rinisë. Edhe jam sot shumë i lumtur t'ju uroj një mirëseardhje të ngrohtë Gilberto Silvës. Shumë prej nesh jemi rritur, ai meriton një duartrokitje të vërtet. Shumë prej nesh ndoshta s'kan pasur mundësi ta duartrokasin në stadiumet ku ai ka bërë emër si lojtari i Brazilit, i Arsenalit,
apo kur ka qenë drejtor në Panathinaikos, por nga biseda që po bëni me Gilberton, kuptova një gjë të rëndësishme, që shpesh herë duke u fokusuar vetëm tek trofeu, vetëm tek rezultati i garës, harom që mbi të gjitha, përveç se të jesh sportist i mirë, duhet të jesh njerëz i mirë. Edhe një njerëz i mirë pastaj mund të jetë dhe sportist i mirë, mund të jetë politikan i mirë, mund të jetë inxhinier i mirë, mund të jetë biznesmen i mirë si Luka, edhe gjithë kolektet e tij të Coca-Colës. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Edhe unë besoj që kemi absolutisht ambicie, siç e tha dhe ministria, për të pasur sportin elitar, po mbi të gjitha kemi një ambicie për të pasur sportin komunitar. Edhe sot, duke sjell kupën e botës në Tiranë, besoj që do të jetë një Gilberto Silva i vogël në një cep Tiranës apo në një cep Shqipërisë, ku me fantazi, ku me dëshirë dhe pasion, do të gjej forcat për t'ju përkushtuar një jetë të tërë, një ambicie, siç është ambicia sportive. Dhe më shumë se sa të gjejmë 11 në radhës, ne na duhet që të gjejmë 3 milion sportistët. Ata njerëz që sportin e kanë pjesë të jetës tyre. Dhe kjo është arsyeja pse gjatë ditës sot sportisti Gilberto Silva dhe sportisti Edi Rama do të kenë një mundësi që jo vetëm të tregojnë Kupën e Botës në ambientet e kodit, por dhe të japin këtë mesazh për sportin komunitet. Edhe unë besoj fort që nëpërmjet sportit ne kemi qytetar të mirë. Një fëmijë mund të mësojë patjetër teori në shkollë, po siç mëson në një skuadër që jeta ka edhe humbje, jeta ka dhe fitore, asgjë nuk zgjat përjetësisht, as humbja, as fitoria. Dhe këtë lloj karakteri që krijon qytetar të mirë e sjell vetëm sporti. Ndaj edhe sot jam shumë i nderuar për Gilberton që është këtu. Ishim duke folur, plani A ka qenë kur i jetonte në Brazil, plani B kur jetonte në Angli, po mendojmë për planin C, ndoshta transferojmë Tiranë me këtë kohë të bukur, ne me një mentalitet shumë afër mentalitetit Brazilit, jemi njerëz që duam jetën e duam sportin edhe duam që me optimizëm të kalojmë gjitha vështirësit që na sjell jeta. Po sot kam një mirënjohje të veçantë për Lukën edhe gjithë kolegët e Coca-Colës. Coca-Cola nuk ka asnjë detyrim, i ka paguar taksat, i ka paguar tatimet, askush nuk e detyron të bëjë diçka për te asaj që kërkohet nga ligjet shqiptare dhe nga detyrimet që kërkon Republika e Shqipërisë dhe Bashkia e Tiranës. Por kjo bën diferencën me kompanitë e tjera që thjesht mbyllin bilancin e tyre, kur dikush shkon për te mbylljes bilancit, kur dikush do të lërë jo vetëm një kapital financiar, po edhe një kapital njerëzor më të kultivuar. Ndaj edhe sot kam shumë mirënjohje për Kristinën. Kristina Buzi ka qenë vërtet me atë shpirtin sportiv e para që guxoi të investonte në një Shqipëri që, siç po i tregoja Gilbertos, vendi më izoluar në botë. Tirana ishte si Pjongjangu, ishte si më thënë kryeqyteti i Koreasë Veriut të Evropës. Edhe kur dikush guxonte që një logo të madhe, një brand të madh Coca-Cola, ta investonte në Shqipëri, merrte një risk shumë të madh. Edhe atë po më thoshte edhe Gilberto si një sportist që thotë do investoj gjithë jetën, do marr një risk shumë të madh, po ndoshta do mbritë Kupa e Botës, ndoshta do mbri në Champions League. Ndaj edhe të falenderoj shumë. Edhe tani që stafeta, ashtu si Gilberto ja ka kaluar stafetën një gjeneratë tre, ashtu Kristina ja ka kaluar stafetën Lukës, edhe un jam shumë mirënjohës për përgjithshmërinë e korporatës dhe për faktin që gjithmonë jo vetëm në këto ditë që Tirana ka qenë plot me aktivitete, nga 10-15 aktivitete në ditë, nuk gjen më bileta, nuk gjen më dhoma, këto janë probleme të mira. Problemet këqija ishin ato të viteve 90, ku Coca-Cola s'kishte as ujë dhe duhet shponte pus për të bërë sukses. Këto janë probleme të mira, këto që kemi sot edhe mezi pres të zgjidhim, edhe me gjithë morinë aktiviteteve të japim të gjithëve një mikpritje tipike shqiptare, edhe t'ju themi me gjithë zemër shumë faleminderit. Mezi pres që sot gjatë ditës bashkë me kryeministrin, bashkë me Loriksanën edhe me disa nga yjet e futbollit shqiptar, të kemi mundësi ta japim këtë mesazh që sporti i bashkon njerëzit. Sporti është një hapësirë demokratike, sporti është një hapësirë që na mëson karakter, edhe me shpresë do frymëzohemi edhe ne që merremi me politikë bërje. Unë e ministrja po dhe të tjerët që këtë praktikë të mirë që ne kemi filluar në Tiranë me terrenet sportive, me palestrat e hapura, ta shtrim në të gjithë vendin. I mbajmë fëmijët në një ambient sigurt, i tregova Gilbertos dhe për politikën tonë të heqjes së basteve sportive nga duart e fëmijëve, nga ata që merrin 100-200 lekë e prindërve, nuk është për këtë punë sporti. Sporti nuk është për të bastuar ekonominë tënde mbi këmbët e dikujt tjetër. Sporti është për të çuar nga kolltuku, për të marrë me aktivitet, edhe për sa kohë që ne kemi një partneritet edhe mes qeverisë, edhe mes kompanive si Coca-Cola, për të unifikuar forcat, për të shtyrë këta fëmijë përpara, unë besoj që ditët më të mira i kemi në të ardhmen edhe me zi pres që t'i mbrim gjithë bashkë. Shumë faleminderit gjithë atyre që e mundësuan këtë aktivitet edhe me zi pres që të kemi një ditë fantastike në Tiranë me Kupën e Botës, me Gilberto Silvën edhe me miqtë fantastik të Coca-Colës. Edhe një duart rokitje gjithë kolegëve të FIFA-s që janë këtu me ne sot. E vlerësoj jashtëmase prezencën tuaj. Edhe me shpresë siç tha ministria, do kultivojmë një terren të tillë
që herët avon edhe 11 çajon jetë në çik më afër kësaj kupe, sesa vetëm sot kur e kundrojmë për kuriozitet. Faleminderit gjithë dhe paçim një ditë të mbarë në Tiranë. Ndërkohë përgatitemi për një javë, siç e tha dhe ministra, duhet ta shfrytëzoj edhe një herë këtë mundësi. E mërkura do të jetë një ditë pa makina, e mërkura është një ditë pushimi zyrtar, po flisa me kolegët e Coca-Colës, do lejohet transporti patjetër i madhrave, do lejohet transporti publik, po për gjithë ata që mund t'i evitojnë punët, sidomos në një ditë pushimi dhe mund t'i bëjnë ose një ditë përpara ose një ditë pas, do i kërkoja që të mos udhtojnë në Tiranë, ta bëjmë trafikun sa më të ulët në minimum, të kemi një rrugë ekspres nga këtu në Rinas të pandërprer deri në Tiranë, që të sigurohemi që jo vetëm sportistët, por dhe ata që janë tifozërit e Romës dhe Feyenoordit të kenë mundësi ta shijojnë qytetin. Unë besoj që do ketë një hapësirë edhe një mundësi fantastike që të gjithë të gëzohemi, me ose pa bileta. Fan zona kryesore do të jetë edhe ka mbërritur aty le të themi një skulptur sigurisht në përmasa më të mëdha për të bërë dhe fotografitë e rastit në sheshin Skënderbej. Ajo do të jetë fan zona mix për ata që nuk janë pjesë e tifozërive. Kolegët e Feyenoordit do të jenë tek pedonalja e Tiranës dhe pastaj nisen për stadium nga pedonalja nga dhe bulevardi Dëshmorët e Kombit dhe kanë hyrjen e tyre në portat veriore. Kolegët e Romës edhe gjithë miqtë që do vinë nga Roma do të kenë fan zonën e tyre tek amfiteatri i liçenit. Në të dyja fan zonë do të ketë ekrane ato që quhen maxi skermi, ekranet gigante, edhe për ata që nuk kanë bileta. Megjithatë unë shpresoj që në këtë dyndje ku Tirana do të rritet brenda ditës me 10% të popullsisë vet, do të dalim të gjithë faqebardh, nëse respektojmë rregullat që e kemi ditën pa makina, nëse respektojmë ndarjet e tifozërive dhe sigurisht me një buzëqeshje duke mbajtur Tiranën pastër në këtë mundësi fantastike që kemi për t'rëguar një kartolinë në miniatur të imazhit edhe të karakterit ton mikpritës. Shumë faleminderit gjithëve dhe paçim një ditë sa më të suksesshme. Faleminderit. Make a last photo.